Nouri Stream. Është një prej këngëtareve më të pëlqyera kosovare. Nouri Stream është gjithnjë në qendër të medjave rose. Subscribe channelin Shqipe që të informohme me lojnë ka showbizë. Përveç muzikës, Nouri Stream është shumë e përfolur edhe për jetën e saj private, të cilën nuk heziton ta ekspozoj në rrjetet sociale. Sot, Nouri Stream ka ndarë me publikun parë, e sa po dalën ka frizere. Ajo shihet me lukë të ri, kuzinje kaqorele, merr gjithë vëmendjen.